profesion të amen. Ko gja periude gjat, ko gja vështërsi gjatë rrugës për të arritur deri tek profesioni? Po mi dhonë drejtin që 27 tëre kom dru veç banesën. Dhe më thonë vend banimin. Ta shpër me dhonë 27 tëre më u shpërngullë, nuk është e letë. Nuk për thoni veç si numër kështu, por fix 27 tëre? 27 tëre kom dru vend banimin. Në Suedi apo në krejt vendet të tjera? Prej kur keni fillu? Prej kur keni fillu? Ku t'ka flajt zamra mas shumë të? Për momentin jam një shpi shumë të mirë, në domethënë e kom gjetë qetësinë, është rrugë e qetë, e kom atë qetësinë, domethënë një vetën pak ma... Pavarësisht që u bë kohë e gjatë që ju jetoni jashtë vendlindjes, fëmijët jeni mundu gjithmonë me i eduku në frymën patriotike, për juve ka qenë shumë e rëndësishme me tregu edhe për Mitrovicën tuaj dashtën, sfidat në për cilat keni kalu ju, sidomos në Mitrovicën e Veriut? Kemi pas, në më tonë, një farë mënyre insistim prej gjitho vendit, ku këmë shku me folë gjuhën në Gjermona apo Suedezë, mirë punë shpje, këmë praktiku gjithmonë në gjuhën Shqipe. Se gjitho fëmi prej lindjes është jaftë 4 gjuhë një të në kohë me i përdorë. Atëherë, do më tonë, fëmi jam në Shqipën shumë mirë, anglishtën, gjermonishtën edhe suedishtën. Kretë janë me 4 gjuhë. Dhe dhe në pak kur farë probleme. Përderi sa jam në Suedi, e praktikojmë ka njerë gjermonishtën veç përshkak për mësë me harru gjuhën, ama suedisht shumë rallë, nuk e praktikojmë. Se aje ko, përshamë djali vogull punon, ajo më punë të nditën me suedezë, është kontakt, s'ka shancaj me harru gjuhën atjetë, ama momentin që unë e filloj me folë me fëmijët mi gjuhën e vendit, atër Shqipja veç përshkon në për e gjuhë dytësore, ose... Me gjithat me urritë fëmijët krejt në vendet të tjera, e me u mundu me i eduku në frymën patriotike, a ka qenë e vështirë për juve? Jo, nuk ka qenë... Tash më varet, është qikur bukën të mërumi do të dhe më dhëmë në zonë mirë, dhe më dhëmë me punu me ko, jo me i të pru në atë kuptimin, po gradualisht dhe më dhëmë, ja për shamboj, vjenë ka njerë këtu. Cilat rëfime mas shpesht ju a të regonë nësaj për këtë Mitrovicës? Po, tashmi jo të regu, kërë kanë orë dhe kërë im këtë për Gjermonije, kemi banu pjesën veriore, u konë pak problem për fëmit mi, mi jo të regu, kemi qenë atë zonën në rëthume, në më tonë faktikisht bunkera u konë, e konë pas shumë problem ja u shkeru, në më tonë zonën ku guzojnë me levitë, se nuk kuptojshin faktikisht, djali u konë 4 vjetë, u konë problem. Po ndërko, realiteti i gjithë do ditëshme dhe por në... E kam përjetu edhe vetë, faktikisht. Në fakt, Mitrovica nuk është në gjendje të mirë as gjatë kësaj periudhë kohore, dhe sa vëndiko është prej kësaj? Po, shqyqa, ndu mi thonë veç diqka se... Në vitin 74-5, jam... Dë më dhonë qatë vitin ndërtu banesat, këm këllu në ato banesa, në shkollën fillore e Mazi Sulejmani, vitë në klasën e 4-t, kemi qenë një paraleli shqiptare, 4 sërbe. Në përfundimin e klasës 8, kanë ndryshu raporti kompleti në konë 4 shqiptare, 1 sërbe. Oshë edhe për momentin, është një numër i madhë, po e ndryshon prapë. Se nuk mundën... Ose tjetër në rast, kur këmë fillu punën metalurgjit zingut, shërbimin teknik, elektro, maqineri, ingjineri, këti kanë posë, nikon 80% u konë në ndorë t'yne. Vitin 89, kër në kanë lërgu për i punë, u konë vetëm njo. Në më thëmë, për kretë përqindjive, ata mundën edhe nëjë ditë, mundën edhe nëjë vjetë, mas nuk bëhet e huja e jo t'ja kur. Po më ndaj, kanë, është kua e fundit, prome shqova një miting, po të është ka sërë për jasë e pjesi që këshin qitë qaj personi që që e ke dëmëdhona plonin e madhë, e këshin qitë shpinë shqitje. Dëmëdhona e si ka komët këto, faktikishtë.